nuk mendoj që këto do të përbëjnë objektin kryesor, mund të jenë një nga elementet, në fakt se nuk mund të vë vulën, përbëjnë apo jo, sepse na ndjek dhe auditori, por nuk mendojnë që ky është çelësi kryesor, pra që ka qenë target i kontrollit për gjetur 30.000 euro. Domethënë mendoj që spektri i kontrollit në të dy objektet është më i gjerë dhe qëllimi ka qenë më shumë se sa për gjetur 30.000 euro. Qëllimi është? Pastaj se çfarë kanë gjetur? Cili është qëllimi? Sigurimi i provave të mjaftueshme nëse zoti Ametaj ka kryer vepër penale apo jo. Nëse ka shkuar, mundur gjen apo jo, nuk ku ka shkuar hetimi në këtë pikë Kreshnik, sipas përvojës tënde. Ky është një lajm i mirë apo i keq për Ametaj? Mendoj që është i vonuar. I vonuar, domethënë që nëse kemi të bëjmë me një vepër penale që është kryer para 4 vjetësh, unë nuk mendoj që oficerët e policisë gjyqësore apo gjykata mund të sigurojnë prova në banesën e dikujt, sepse eksperienca tregon që nuk mundet një person edhe sikur të mbaj provat mjaftueshme në shtëpi për të akuzuar veten e tij apo për t'i dhënë lëndë të parë drejtësisë lidhi me këtë çështje. Unë mendoj që një kontroll i kryer pas disa vitesh nuk e ka efektin e duhur dhe nuk mendoj se do jetë eficient në i mjaftueshëm për të hedhur më shumë dritë për fajsin apo jo të zotit Ametaj. Flas për kontrollin, pastaj. Qartë, por gjithsesi që BKH-ja provat e tjera që mund ketë siguruar. Qartë. Gjithsesi që BKH-ja angazhohet në kontroll. Jam skeptik. Gjithsesi që BKH-ja vjet lëvizje dhe angazhohet në kontroll. Fakti që kemi një kërkesë nga prokuroria speciale, fakti që gjykata ka marrë vendim, tregon që kanë motive të arsyeshme, të bazuara për një dyshim të përcaktuar ndaj subjektit.